Lutem edhe kërkoj Zot që fryma jote të shenjtë në Perëndi të jetë duke vajosur Perëndi secilin për nesh në këtë dhomë Zot, në mënyrë Zot që atë që do të lexojmë të jetë e kuptueshme Zot, edhe ti Perëndi na flasësh për mesazhin në mënyrë na avesh forcë që ne Zot ta zbatojmë ndërsa dalim Perëndi. Të lutemi për drejtim nga fryma jote Zot në emrin e Krishtit. Amen. Amen. Sot do dalim nga Rendi Muneim duke predikuar nga Ungjilli i Gjonit. Sot do predikojmë nga libri i Josueut. Ajo çfarë dim për Josuen është se ishte një nga 12 spionët që Mojsiu dërgoi në tokën e premtuar, që ta shikonte dhe u kthye me besim dhe me lajm të mirë fakt Josue bashkë me Kalebin. Ishte generali i ushtrisë së Mojsiut. Dim që është libri i 6 mbas Pentateukhut ose mbas 5 librave të Mojsiut, nga Zanafillat deri tek Ligji i Përtërir. Dhe Ligji i Përtërir mbyllet me vdekjen e Mojsiut, pra te kapitulli i fundit neve shikojmë që mbyllet me vdekjen e Mojsiut. Por gjithashtu iku një udhëheqës i madh, me të cilën Zoti i fliste sy për sy, thot fjala. Izraeli do të shkonte drejt tokës së premtuar, por kishte një punë të vështirë për Josueun, sepse ai tani do të ishte udhëheqësi i ri në Izrael. Data kur u shkrua ky libër është 1400-1350 para Krishtit. Sot do shohim një tekst në fakt ku vetëm Zoti flet. Do shikojmë 3 gjëra fakt sot. Zoti thret, Zoti udhëheq dhe Zoti forcon pra. Kështu që pa humbur kohë le të hapim Bibla tek libri i Josueut, kapitulli i parë. Atëherë, libri i Josueut, kapitulli i parë. Do shikojmë vargjet 1 deri në 9. Mbas vdekjes së Mojsiut, shërbëtorit të Zotit, ndodhi që Zoti i foli Josueut, djalit të Nunit, që i shërbente Mojsiut dhe i tha: Mojsiu, shërbëtori im vdiq. Prandaj çohu kalo Jordanin, ti dhe gjithë ky popull, dhe shko në atë vend që unë u jap atyre, bijve të Izraelit. Unë ju kam dhënë çdo vend që ta bani këmbës suaj ka për të shkelur, siç i thash Mojsiu. Territori yt do të shtrihet nga shkët e tjera dhe nga Libani deri në lumin e madh. Në lumin e Eufratit, nga tërë vendi i Hiteve deri në detin e madh, në perëndim. Askush nuk do të mund të kundërshtojë gjatë tërë ditëve të jetës sade. Ashtu siç kam qenë me Mojsiun, kështu do të jem me ty. Nuk do të lë, as nuk do të braktis. I fort dhe trim, sepse ti do të bësh që ky popull të zotrojë vendin që u betoha të jap etërve të tyre. Vetëm tregoj fort dhe shumë trim, duke u përpjekur të veprosh sipas tërë ligjit që Mojsiu, shërbëtori im, të ka urdhëruar. Mos u shmang për ti, as djatës, as majtës, që të kesh mbarësi kudo që të shkosh. Ky libër i ligjit mos u ndaft kurrë nga goja jote, por mendohu për të ditë e natë, duke kërkuar të veprosh sipas të gjithë atyre që janë shkruar, sepse atëherë do të kesh sukses në veprimet e tua. Atëherë do të përparosh. A nuk të urdhërova unë, i fort dhe trim, mos ke frikë dhe mos u thye, sepse Zoti Perëndia yt është me ty kudo që të shkosh. Amen. Çfarë Zotit? Tek vargu i parë, Zoti thotë që i foli Josueut. Ai i foli, ose mund të themi ai e thërreti Josueun, pra që bëhet para tani udhëheqësi i popullit të Izraelit. Besoj nuk kishte një detyrë e lehtë për Josueun, por mos harroni, kur Zoti thret, ai udhëheq. Kur ai udhëheq, ai forcon. Mos e harroni këtë gjë, kjo është tema e mesazhit sotëm, por është e rëndësishme ta marrni fakt me çdo ditë në fakt. Kur Zoti flet,
ai udhëheq. Kur ai udhëheq, ai forcon pra. Ke vargjet 5 dhe 6, po lexojmë vargun 5 dhe njerë ke pjesa e 2 që thot: siç kam qenë me Mojsiun, kështu do të jem me ty. Nuk do të lë, as nuk do të braktisi, thot Zoti. Aspekti i parë që neve shikojmë te këto vargje, vëllezër dhe motra, është siguria në Zotin. Josueu e dinte mirë ku Zoti thot: ashtu siç isha me Mojsiun, kështu do të jem me ty. Sepse kur Izraeli luftoi me Amalekitët tek Eksodi kapitulli 17 dhe Mojsiu i mbante duart lart, Izraeli përparonte dhe fitonte me Josue në krye. Pra Josueu e kishte parë forcën dhe sigurinë që vjen nga dora e Zotit. Vëllezër dhe motra, kur Perëndia të thërret, din gjithashtu se çfarë të thotë. Si i thot Josueut, nuk do të lë, nuk do të braktis. I fort dhe trim. Apostulli Pali nxit Efesianët fuqizohen në Zotin dhe në forcën e fuqisë së Tij. Dhe të marrim zemër dhe të kërkojmë forcën e Zotit në jetën tonë. Dhe një mënyrë se si neve të forcohemi është duke e dëgjuar zërin e Perëndisë. Dhe kjo është siguria më e madhe që ne kemi kur neve dëgjojmë zërin e Perëndisë. Kujtojmë atë moment kur Pietri i tha Jezusit: ku mund të shkoj unë tjetër, Zot? Vetëm tek ti ka fjalë jetë. Kjo është siguria që neve kemi përpara Zotit, kur neve e dëgjojmë zërin e Tij. Por çfarë ndodh nëse nuk e dëgjojmë zërin e Tij? Sërish pra, kemi momentin kur Pietri, kur Jezusi ishte duke folur për planin madhështor të Perëndisë, që thot biri i Perëndisë do i dorëzohet romakëve, do vdesi, do ringjallë, dhe Pietri thot: kurse si jo, Zot. Dhe Jezusi thot: ti Satan nuk ke në mend gjërat e Perëndisë. Këtu po flisë zëri i të ligut me anë të Pietrit. Zëri i Perëndisë po flisi për një plan madhështor, ku do të shpëtonte njerëzimi nga mëkati, kurse zëri toksor nuk e kuptoi dhe e kundërshtoi planin. Pra çfarë ndodh nëse nuk dëgjojmë zërin e Perëndisë? Dështojmë në ecjen tonë me Zotin dhe nuk e dim se cili është përfundimi pastaj. Çfarë fjalë të fuqishme i thot Zoti Josueut? Dhe Josueu për të fjalë kishte nevojë të dëgjonte, sepse detyra e tij nuk ishte e thjeshtë. Por Perëndia kur të thërret ose të flet, ai ka dhe fjalët e duhura për të thënë gjithashtu. Ka dhe forcën për të të fuqizuar. Prandaj këto fjalë dhe të tjerë më pas bëri që Josueu të shkonte drejt tokës së premtuar. Perëndia e din gjithashtu se për çfarë nevoje ke ti. Dhe ai po thot sot fjalët e duhur. Kjo është nevoja më e madhe që njeriu ka. Kur Perëndia thot tek vargu 5, pra që nuk do të nuk braktis, që njeriu të mos braktiset. Kjo është nevoja më e madhe, njeriu të mos braktiset. Dhe Perëndia po thot: unë jam me ty. Perëndia ka fjalët e duhur dhe planet e duhur për të dhënë sigurinë që ti ta ndjekësh atë. Çfarë do thot nuk do të lë, nuk do të braktis? Po e ilustrojmë me një çift të martuar që kur dy persona martohen, ato bëjnë premtime solene bashkë, që thot nuk do të lë në të mirë, në të keq, nuk do të braktis, në smundje dhe në varfëri. Premtimi i çiftëve është që do ecin bashkë, sido që të jetë. Këtu premtimi që neve e lexojmë vëllezër motra është për Josueun specifikisht, por ne mësojmë për natyrën e Perëndisë që ai është edhe me ne. Sot mund të kujtojmë atë që tha Jezusi: unë do të jem me ju deri në mbarimin të botës. Edhe ky është një premtim. Në fakt edhe e këndojmë këtu: nëse Zoti është me ne, kush mund të jetë kundër nesh? Askush. Amen. Zoti kur të flet ose të thërret, ai thot nuk do të lë, nuk do të braktis. Përkundrazi i fortë dhe trim. Tani jam i sigurt që këtu nuk bëhet fjalë që Josueu të shkonte në palestër, të forconte muskujt, por ai do të forconte besimin
dhe sigurinë që Zoti do ta udhëheqë dhe do t'i japë fitore. Sepse Josueu nuk i mungonte forca fizike ose forca ushtarake, sepse ai kishte qenë generali i shtëpisë së Mojsiut, por Zoti thotë, i fortë dhe trim në rrugën ku unë do të çoj. I fortë dhe trim, sepse aty ku unë do të udhëheq, duhet të jesh i fortë shpirtërisht, duke pasur sigurinë që unë jam Zoti, nuk je vetëm. Nuk të duhet vetëm aftësia ushtarake për të qenë i fortë, por udhëheqja dhe forca e fuqisë sime. Vëllezër dhe motra, Perëndia të bën dhe ty protagonist të planeve të tij, sepse tek vargu 6, shikon si i thot Josueu. Ti do të bësh që ky popull të zotrojë vendin që u betova t'u jap etërve të tyre. Pra i thot, ti do të bësh. Perëndia të bën dhe ty protagonist të planeve të tij. Perëndia mund të thotë sot që ti do të bësh që emri të shkojë atje. Perëndia mund të thotë që ti do të bësh që këta njerëz të marrin ungjillin. Amen. Perëndia mund të thotë që ti do bësh që këta njerëz marrin të shërbim sepse unë të kam pajisur me dhun ti dhe me forcë dhe nuk je vetëm. Unë kujtoj shëmbulltyrën e minave që thotë Jezusi, pronari u largua thotë dhe i besoi shërbëtorëve të tij pasurinë. Neve kuptojmë nga kjo shëmbulltyrë që Zoti ka besuar secilit për nesh pasuritë e tij. Ai na ka bërë ne protagonistë të planeve të tij dhe është privilegj që Zoti të thotë sot që ti të bësh këtë dhe ti sot të bësh atë. Ai po të jep ty rolin kryesor, pra, ashtu siç i dha Josueu në fakt. Sot Perëndia është duke të folur, lejoje që ai të udhëheqë. Nëse Zoti të ka folur më parë, ai sot po thotë, unë do të udhëheq. Sepse kur Zoti flet, ai udhëheq. Kur ai udhëheq, ai forcon. Dua të ndaj një dëshmi nga jeta ime edhe e Lolës në lidhje me këtë. Kur neve jemi njohur bashkë, ku Zoti fakt na foli që ne të jemi bashkë, përpara nesh kishim sfida edhe situata shumë vështira që pothuajse ishin pamundur që neve t'i kalonin. Por patjetër që ne dëgjuam zërin e Perëndis, edhe ja dedikuam këtë kohë vetëm lutje edhe leximit të fjalës Perëndis. Dhe kjo ishte fakt çdo ditë. Dhe kjo e ndihmoi besimin tonë që të forcohej. Por në këtë pikë ne kemi parë dhe udhëheqjen e Perëndis në jetën tonë. Sepse Perëndia na udhëhoqë dhe ja ku jemi sot, të martuar mbas disa vitesh, Perëndia duke bekuar familjen tonë. Pra, Josueu kishte siguri në Zotin, edhe ne do të kemi siguri vetëm në Zotin, pra tek fjala e Zotit. Ke vargji 7 edhe 8, Perëndia i thot pra, vetëm tregoj fort dhe shumë trim, duke u përpjekur të veprosh sipas tërë ligjit që Mojsiu, shërbëtori im, të ka urdhëruar. Gjëja e dytë që ne mësojmë te këto vargje është bindje ndaj Zotit. Gjëja e parë, aspekti i parë është siguri ndaj Zotit, e dyta është bindja. Perëndia e ishte duke kërkuar mbindjen e Josueu. Kur lexoj vargun 7, bindem akoma më tepër për atë që thash më parë. Duke u përpjekur, i thot Perëndia, të veproj sipas të gjithë atyre që Mojsiu të ka urdhëruar. Kështu që nuk varet as nga aftësia personale, as nga mënyra se si artikuloj dhe as nga ndonjë tjetër, por vetëm nga Zoti. Ajo çfarë kërkohet nga Josueu është bindje ndaj fjalës së Zotit. Ajo na kërkohet edhe neve gjithashtu. Pasi i ke dëgjuar zërin e Perëndis, kërkohet bindje. Sepse ai flet, ai udhëheq, ai forcon. Perëndia i thotë Josueut, i fortë të veprosh sipas tërë ligjit që ke mësuar. Pra nuk i thot mendoje, po i thot ti i fortë të veprosh sipas tërë ligjit. Tani në këtë pikë vjen pyetja me të drejtë, ku e ka mësuar Josue ligjin? Kështu që le të japim Bibla tek Numrat, kapitulli 27, dhe të shikojmë aty se si
dhe ta kem prapë ky tekstin. Po Numrat kapitulli 27 do shikojmë vargjet 18 deri 23. Dhe do na ndihmojnë për të kuptuar çik më shumë ku i ka mësuar Josueu ligjit e Zotit. Numrat kapitulli 27, vargjet 18 dhe 23 thonë: Atëherë Zoti i tha Mojsiut: merr Josueun, djalin e Nunit, njeriu brenda të cilit është fryma, dhe vëre dorën tënde mbi të. Pastaj do ta paraqitesh para priftit Elezar dhe para të tërë asambles dhe do t'i japësh disa urdhra në prani të tyre. Dhe do ta bësh pjesëmarrës të autoritetit të me qëllim që tërë asambleja e bijve të Izraelit t'i bindet. Ai do t'i paraqitet priftit Elezar, i cili do të kërkojë për të mendimin e shprehur nga Urimi përpara Zotit. Me urdhët e tij do të hyjnë dhe do të dalin ai dhe tërë bijtë e Izraelit, tërë asambleja. Mojsiu pra bëri ashtu siç e kishte urdhëruar Zoti, mori Josueun dhe e paraqiti përpara priftit Elezar dhe tërë asamblesë. Pastaj vuri duart e tij mbi të dhe i dha urdhra ashtu si i kishte urdhëruar Zoti. Perëndia i thot: i fort vepër si pas tërë asaj që ti ke mësuar. E shikojmë se si Zoti e kishte mësuar Josueun në anë të Mojsiut, dhe në këtë pikë dua t'ju them që përgjegjësi nuk ka vetëm ai që e mëson fjalën, por edhe ai që mësohet për fjalës, ose ai që e merr fjalën. Perëndis i intereson që Josueu ta mbajë ligjin dhe të mos ndahet nga goja e tij, por më tepër thot fjala ditë e natë. Sepse suksesi i Josueut do të jetë si rezultat i mbajtjes së ligjit të Zotit. Po ti shikosh me kujdes fjalët, aty kemi tre fjalë shumë mirë të themi. Kemi fjalën mbarësi, sukses dhe përparim. Të gjithë duam që të shikojmë këto gjëra të ndodhin në jetën tonë. Por më parë Zoti i kërkon Josueut që të eci me ligjin e tij, ta zbatojë dhe të bindet Zotit në jetën e përditshme. Dhe ne dimë që Josueu në fakt i bindet Zotit, sepse ai shkon në tokën e premtuar bashkë me popullin e Izraelit. Dhe ky ishte suksesi i tij. Psalmi 84 thotë: lum ata që e vënë forcën e tyre te ti dhe kanë në zemër rrugët e tua. Mos haro, kur Zoti flet, ai të udhëheq. Kur ai të udhëheq, ai të forcon. Sërish Psalmi 119 thotë: e kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time, që të mos më katoj kundër teje. Ezra kapitulli 7 thotë: në të vërtet Ezra i ishte kushtuar me gjithë zemër të studionte ligjin e Zotit, ta zbatonte dhe të mësonte në Izrael statutet dhe dekretet. Aty ku Zoti po të udhëheq, mos u fokuso tek përparimi dhe suksesi jot si elementi më i rëndësishëm, por kujdesohu që të zbatosh fjalën e Zotit, ta ruash në zemrën tënde, sepse kur Zoti të udhëheq dhe është sigurt që është ai, atëherë edhe suksesi do vi si pasojë e ecjes me Zotin. Jezusi tha: kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndis dhe të tjerat do t'ju shtohen. Perëndia më së pari kërkon bindjen. Kërkoni më së pari mbretërinë e Perëndis dhe të tjerat do t'ju shtohen. Mbarësia, suksesi, përparimi dhe çdo gjë që Perëndia ka planifikuar. Tek vargu 8, pjesa 2 thot pra mendohu ditë e natë. Kjo shpjegon nevojën që ne kemi për fjalën e Zotit. Le të jemi si Ezra, që ta studiojmë fjalën dhe ta zbatojmë. Ai që nuk e zbaton fjalën, është si ai që e shikon veten në pasyrë dhe harron se si ishte thot letra e Jakobit. Por nuk do thot që ne tani nuk duhet mendojmë për familjen, për punën, fëmijët apo për shërbesat që Zoti na ka vendosur. Apo të fillojmë të mendojmë për Zotin vetëm atëherë kur kam kohë,
sepse jam i zënë tërë ditën në punë. S'kam kohë që të merrem me fjalën e Zotit, s'kam kohë për Zotin. Ne duhet ta bëjmë si psalmisti që thotë, e kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time. E kam ruajtur fjalën tënde në zemrën time. Tek vargu 9, Perëndia i thotë, a nuk të urdhërova unë? I thotë Jozueut. A nuk të urdhërova unë? Pra Zoti të thërret, Zoti të udhëheq, Zoti të forcon. Perëndia ka një plan për ty, siç kishte për Izraelin, që ta çonte në tokën e premtuar. Kështu ai ka një plan për secilin me emër, dhe do të çojë drejt asaj toke të premtuar, drejt asaj që ai ka planifikuar. Vëllezër dhe motra, Perëndia deri në këtë pikë, okay, pra neve themi e kuptojmë, pra që neve do të kemi siguri ndaj fjalës së Zotit, ne e kuptojmë që ne do të bindemi fjalës së Zotit, dhe është e rëndësishme të bindemi fjalës zërit të Zotit. Okay, por a e din Perëndia se ç'a heq una? A e din Perëndia se si vuj una? Perëndia i di mangësitë dhe dobësitë tuaja. Përpara se të flasi, ai e din këtë. Sepse ai i foli Jozueut, ai e pa gjendën e mbretërit të Jozueut. Po sot pyetja është, çfarë din ti për Perëndin? Sepse Perëndia përkundër frikës të Jozueut, ai i dha forcë dhe siguri. Dhe kur dikush ka frikë, një person tjetër vjen t'i japi kurajë dhe i thotë mos ke frikë. Tani ky direkt do të mendoj, kush është ky që ma thotë? Dhe çfarë siguri do të më japi ky që të më hiqi frika mua? Unë them që Jozue nuk u mendua gjatë kur Perëndia i që i tha mos ke frikë, sepse ai kishte parë forcën e Perëndis në jetën e Mojsiut, kështu që ai e kishte pak të siguri për. Ai e dinte që Zoti e ka në dorë të ardhmen. Ai e pa që Zoti udhëhoqi Mojsiun në fakt. Siç ne e dimë, që nga skallëria në Egjipt që e mori popullin e Izraelit. Kështu që ai ka thonë do të më udhëheqi edhe mua. Duke vargu 9, Perëndia e thot, a nuk të urdhërova unë? I fort dhe trim dhe mos ki frikë dhe mos u thye. Tani, nga se nuk duhet të thyet Jozueu? Nga armiqtë që do i dilin për gjatë rrugës. Do të kthejmë pastaj Biblën, në fakt do shikojmë një pjesë të Jozueut te kapitulli 10. Edhe do shikojmë se si Jozue nuk thyet në luftë, por përkundrazi tregon besimin dhe guximin e tij tek Zoti. Jozue jo vetëm që nuk thyhet. Ne lexojmë te vargu 9, te pjesa e fundit që thotë Zoti Perëndia yt është me ty kudo që të shkosh. Ai pra nuk e harroi këtë gjë. Ai e dinte që Zoti Perëndia ishte me të. Dhe ai e pa forcën e Perëndis. Kështu që le të hapim Biblën te kapitulli 10 po te Jozueu dhe do lexojmë një pjesë shumë të veçantë fakt. Dhe themi një mrekulli tek Jozueu kapitulli 10 vargjet 12 dhe 14. Jozueu kapitulli 10 vargjet 12 deri në 14. Ditën që Zoti i dorëzoi Amorent në duart e bijve të Izraelit, Jozueu i foli Zotit dhe në pranitë e Izraelit dhe tha: O diell, ndalu mbi Gabaonin dhe ti hën në luginën e Ajalonit. Kështu dielli u ndal dhe hëna qëndroi në vend derisa mbaroi hakmarrja e popullit kundër armiqve të tij. A nuk është shkruar kjo në librin e të drejtit? Kështu dielli u ndal në mes të qiellit dhe nuk u nxitua të perëndoj, pothuajse një ditë të tërë. Dhe nuk pati kur as më parë, as më vonë, një ditë si ajo kur Zoti i plotësoi dëshirën e zërit të një njeriu, se Zoti luftoi për Izraelin. Ne shikojmë që Jozueu nuk thyet në luftë, por jo vetëm që nuk thyet, por ai merr guximin, ka dhe besimin që Perëndia i ndalon dhe diellin derisa Izraeli ta mbaronte hakmarrjen. Dhe ja shikojmë se si fuqia e Perëndis manifestohet në jetën e Jozueut. Pa besim dhe guzim sigurisht tek Perëndia, nuk mendoj se Jozue ta bonte këtë mrekulli.
Çfarë tha Jezusi për ta ardhmen prap? Unë do t'jem me ju deri në mbarim të botës. Siguria jonë kjo është, ai është me ne dhe do të vazhdojë që të jetë me ne. Sot, nesër, pas nesër dhe çdo ditë. Gjëja e parë tham, sigurinë në Zotin. Gjëja e dytë tham, ai ju bin fjalën e Zotit. Edhe na fton edhe ne të binim i fjalës së Zotit tham. Për ty sot që je vizitor apo vjen herë pas here, Zoti po të flet që ti ta besosh në mënyrë që ai të bëhet Zoti i jetës tënde. Bibla thotë që besimi vjen nga dëgjimi dhe dëgjimi vjen nga fjala e Perëndis. Ja ti je duke dëgjuar sa. Fjala e Zotit thotë po të rrëfesh me gojën tënde Zotin Jezus dhe po ta besosh në zemrën tënde, do të shpëtohesh. Sepse me zemrën njeriu beson në drejtësi dhe me gojë bëhet rrëfimi për shpëtim. Kurse ti që e ke bën një hap të tillë, je besimtar me shumë vite, kur Zoti thërret, mos nguro ta dëgjosh. Ai e din çfarë do psi e ke ti. Ai e shikon frikën tënde që ndikohet nga rrethanat e jashtme, nga jeta, nga puna, nga ekonomia, nga çdo gjë. Këtu nuk thuhet që Jozue kishte frikë, apo ishte pa guxim, por Perëndia e shikon për brenda dhe e din çfarë nevoje kishte. Sepse ai që flet, ai udhëheq, ai që udhëheq, ai i forcon. Mos dëgjoj zërin e frikës, por zërin e Zotit, sepse ai do të udhëheqi drejt planeve që janë më të mira për ty. Ai do të heqë frikën për te, do të mbushi me guxim dhe me besim. Siç bëri me Jozue. Dhe do të udhëheqi jetën tënde. Mos haro, kur Zoti flet, ai të udhëheq. Kur ai të udhëheq, ai të forcon. E pam që Zoti dha siguri Jozueut, e pam që Zoti e ftoi Jozuein dhe ti binte fjalës së tij. Do i kërkoja diçka shumë praktike këtë javë. Isha, ndërsa isha duke mendu për këtë predikim, është shumë e rëndësishme që neve në fakt jo vetëm këtu ta marrim ta gjejmë mesazhin, por le ta mendojmë edhe ta përtypim për gjatë javës. Shiko, gjej se ka shumë vargje në Bibël ku flasin për zërin e Zotit, ose për thirrjen e Zotit, flasin për udhëheqjen e Zotit, flasin për forcën edhe guximin që merr populli i Zotit nga Zoti. Gjej vargje për secilën nga këto edhe lutu. Lutu për veten tënde. Kështu ti do marrësh përgjigje për pyetjen Zoti të njëjtit. Po ti, çfarë di për Perëndin? Le të lutem. O Zot, faleminderit Perëndi që kemi mundësi që të lexojmë për fjalën tënde, të mësojmë Perëndi për saj. O Zot, faleminderit Zot që ne kemi mundësi të mësojmë që ti je Perëndia që na jep besimin, na jep guximin, na largon frikën, na heq merakun. Ti je Perëndia që na jep shpresën, je Perëndia që na jep kurajin, je Perëndia që na jep kurajimin, Perëndia që na jep fjalën, Perëndia je ti që na bën mrekulli. O Zot, unë lutem, ndërsa kemi parë Perëndi se si ti e thirrë Jozueun, e udhëhoqe, i dhe forcën, unë lutem Zot, që ti Zot do bësh një gjë Zot me secilin për ne Zot. O Perëndi, na ndihmo që ti je Perëndi si psalmisti që ta ruajmë Perëndi fjalën tënde në zemrën tonë Zot këtë javë. Na ndihmo Zot që në këtë javë Zot jemi duke hulumtuar si Ezra që thotë ai studioi ligjin e Zotit. Na ndihmo Zot që në këtë javë të jemi Zot duke të njohur më shumë ty Perëndi, edhe të mos njohim frikën tonë Zot, por të njohim forcën, sigurinë dhe besimin që e vjen për Perëndis. Prandaj Perëndi, eja Zot dhe forcoje Perëndi çdo zemër që është në këtë sallë Zot. Të lutem o Perëndi, bëj që fryma jote Zot të vinë në zemrat e njerëzve Zot, edhe ta bëj të gjallë këtë fjalë Perëndi. O Zot, ti marrësh lavdin, nderimin, ashtu siç takon ty o Perëndi, që Perëndia e shpëtimit
Perëndia e besimit, i sigurisë, i guximit, udhëheqës. E Perëndia që ti na njeh më mirë në Zot përpara se ne të flasim në Zot. Prandaj Zot, ne duam që në këtë ditë edhe të themi Zot, që Zot na largo frikën, na jep guximin, na jep besimin, edhe na ndihmo Zot të besojmë atyre gjëra që nuk shohim, por dinë që janë më të mira për ne sepse vijnë prej Teje Zot. Na ndihmo Zot që të binemi fjalës tënde Zot. Nuk të lutem Zot për secilin dhe si përpara fronit tonë Perëndi me emër, që ti Zot do ta bekosh. Amen. Amen. Siamo